Sot u përkujtua dita ndërkombëtare e romëve në qytetin e Lushnjës. Takimi u organizua në hollin e Muzeut Historik të qytetit me pjesëmarrjen e mjaft përfaqësuesve të komunitetit rom, të ftuar nga shoqata si Motra, zyrtar të institucioneve lokale e tjerë. Festimi i ditës botërore të romëve mori rëndësinë e dure dhe për faktin se ndodheshin prezent edhe drejtues të pushtetit vendor, kryetaria bashkisë zonja Eriselda Sefa dhe deputet të Kuvendit të Shqipërisë, të cilët në fjalën e tyre mbështetën nismat për integrimin e komunitetit rom në shoqëri. Gjatë takimit diskutantët nga komuniteti dhe shoqata si Motra bën edhe vërejtje për një përkujdesje më të madhe të pushtetit qendror lokal për këtë shtresë të popullsisë. Problemet më të prekshme kishin të bënin me mënyrën e jetesës dhe gjendjen e tyre ekonomike. U theksua se për komunitetin rom, pavarësisht se ka qenë në vëmendjen e pushtetit nëpërmjet projekteve të ndryshme si ai Romët për Romët e të tjerë, sërish duhet punuar akoma më shumë sepse kjo është një shtresë që ka mjaft probleme si për strehimin, për ndihmën ekonomike dhe për arsimin e fëmijëve. Kryetari i shoqatës së Romëve Dega Lushnje Ferit Milaj në fjalën e tij përshëndeti pjesëmarrësit dhe bëri një historik të shkurtër të komunitetit rom i cili ka flamurin dhe simbolin e tij të njohur botërisht. Te pritje është dita ndërkombëtare e Rome, sepse në historikun e vetë, në 8 prill të vitit 1971, u bë kongresi i parë i Romëve në botë në Londër, me pjesëmarrje 23 shteteve ku ka pasur edhe shtete të tjera vëzhguese, një kongres i cili u financua nga mbretëria e kishave dhe një pjesë e qeverisë indiane. Kongresi ka marrë disa vendime të rëndësishme që ka të bëjnë si që ka qenë vendosja e flamurit, që ka të bëjnë me simbolet e këti komuniteti, flamuri e Rom, i cili është i përbër nga dy sfonde, sfondi blu që ka simbolizuar qiellin, ngjyra jeshile simbolizon tokën, dhe në mes të këti flamuri ka një rrotë që në vetë kupton që Romët janë gjithmonë në lëvizje për zhvillim dhe integrim. Pyetjes së gazetarit e televizionit 4 Plus se si ndjehen romët në shoqërinë shqiptare, zoti Mile ju përgjigj se ka progres dhe se komuniteti është i integruar në shoqërinë shqiptare, por duhet akoma më tepër, sepse ai duhet të përfaqësohet edhe në pushtetin lokal dhe qendror me njerëzit e tij. Nuk është se ka ndonjë vëmendje të veçantë dhe të përkushtuar ndaj këtij komuniteti në shumë tryeza apo në shumë faltore flitet shumë për rëndësinë dhe që duhet t'i japë komunitetit, po këto janë vetëm gjëra mediatike do të thoshje për që sa Romëve u kushtohet vëmendje, po në realitet nuk është aq sa dhe flitet. Nuk duhet të mohoj punën që është bërë, sepse ato rezultatet që kanë bërë janë aty, por nuk është gjithçka ajo që është arritur, sepse duke qenë se ne Romët kemi shumë probleme sociale, gjë për të cilët ata e ngrenin, po ngelet vetëm në aspektin e ngritjes së problemit dhe jo në zgjidhjen e problemit. Kështu që vëmendja e politikës në Shqipëri duhet jetë e fokusuar këto probleme dhe të gjejnë forma të ndryshme për të zgjidhur.